Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shënuar 250 vjetorin e pavarësisë me një seri festimesh të zhvilluara në të gjithë vendin, që përfshin fishek zjarre, koncerte, fluturime ajrore ceremoniale dhe aktivitete publike. Në qendër të festimeve ishte Washingtoni, ku në National Mall u mbajt një nga aktivitetet kryesore kombëtare. Programi u ndërpre përkohësisht për shkak të një stuhie të fuqishme me rrufe, që detyroi autoritetet të evakuonin zonën për arsye sigurie. Më pas aktivitetet rifilluan dhe u mbyllën me një shfaqje të madhe fishekzjarrësh. Në eventin kryesor mbajti fjalim edhe Donald Trump. Ai foli për historinë e vendit dhe 250 vjetorin e pavarësisë, duke e lidhur mesazhin e tij me vlera si liria dhe forca kombëtare. Festimet u zhvilluan në shumë qytete të SBA-s, përfshirë New Yorkun, Los Angelesin dhe Filadelfian. Në Filadelfia u organizuan ceremoni historike pranë Independence Hall, ku në vitin 1776 u nënshkrua Deklarata e Pavarësisë. Në kuadër të aktiviteteve u mbajtën edhe ceremoni naturalizimi, ku qindra persona morën shtetësi amerikane dhe bën betimin për kushtetutën e SBA-s. Mesazhe për përvjetorin dhan edhe ish president amerikan, të cilët u ndalën te rëndësia e demokracisë, angazhimit qytetar dhe vlerave themelore të shtetit amerikan. Festimet vijuan gjatë gjithë ditës në formën e koncerteve, paradave dhe aktiviteteve simbolike në mbar vendin.